Liçeni i Prespas është liçen i cili ndodhet në pjesën jug perëndimore të vendit dhe ndahet nga tre shtete dhe atë pjesa më e madhe i përket Maqedonisë së Veriut, pastaj Shqipërisë dhe Greqisë. Në luginën e Prespas ndodhen dy liçene, liçeni i madh dhe liçeni i vogël i Prespas. Në ujrat e liçenit të madh ndodhet megja e kufirit të Maqedonisë, Shqipërisë dhe Greqisë. Në liçenin e madh të Prespas ka dy ishuj dhe atë qyteti i madh ose shëmbetari dhe qyteti i vogël. Ishulli i qytetit të madh është shpallur si rezervat i ashpër natyral për shkak të karakteristikave geomorfologjike, florës dhe faunës, si dhe për shkak të kaluarës së tij historike. Liçeni është i pasur me peshq dhe veçantërisht i njohur krapi dhe peshqit belushka. Më e përhapur është belushka, mandej krapi, pentkuqi, skobali, mrena, mëlyshi e të tjerë. Ka fundi i viteve të 50-ta, liçeni është mbushur edhe me troftën e okrit. Krapi është peshku më i përfaqësuar dhe më cilësor në liçenin e Prespas. Nuk ekziston peshkatar që nuk sfidohet të gjuajë të famshmin krapin e Prespas, i cili është bërë një brend i të gjithë Maqedonisë. Krapi gjuhet edhe nga bregu, por edhe nga një objekt lundrues. Gjuhet edhe në mënyrë tradicionale me karim të ndryshëm natyral si misri, buka dhe lloje të ndryshme të krimbave. Por viteve të fundit më së shumti është përdorur metoda bashkëkohore e përshkimit me plumçe. Adhuruesit e peshkimit të salonoideve munden që të gjuajnë në troftën e ohrit dhe atë të Kalifornisë me grep, imitues dhe blinker. Ato mund të gjuajnë nga objekte lundruese me trolling si dhe me imitues të ndryshëm artificial. Vetëm në pelgun e Adriatikut në Maqedoni dhe ato vetëm në liçenin e Prespas mund të gjuajnë mustakun europian si dhe gjuajnë sasi të mëdha deri në 80 kg me karem natural dhe artificial. Është atraktiv peshkimi në liçenin e Prespas kur gjuajnë peshq të bardhë me pelikan, i cili gjuan peshë së bashku me korbin e zi. Në ujrat e cekta të pranishme janë më tepër lloje të shpendëve dhe zogjve të ndryshëm. Peshku i radhës nga kualiteti dhe gjendja është skobali. Është një peshk i bardh i ujrave të ëmbël e gjithashtu është i ëmbël për ta konsumuar. Ky gjah gjuhet deri para shumimit të tij, në muajin mars dhe prill. Pas periudhës së shumimit në maj dhe deri në shtator, tërhiqet dhe nuk e ka cualitetin e njëjtë si në pranverë. Peshku më i zakonshëm dhe i pranishëm është pentkuqi. Është peshk i bardh i cili këshillohet që të konsumohet deri në vjesht para shumimit. Ka shumë eshtra të holla dhe për shkak të aftësisë jo të mirë të konsumatorëve për ta pastruar, nuk e preferojnë ta konsumojnë. Mbrenëza është më pak i zakonshme, mirë po këtu është me cualitet, me më pak eshtra dhe shumë mish të ëmbël dhe të shishëm. As mëlyshi nuk është i zakonshëm, paraqitet me madhësi edhe deri në 3 kg, mishi i tij është me ngjyrë gri e me një shije të tharë. Peshkatarët e klasifikojnë si peshk me cualitet të dobët. Ngjala është një peshk që ka qenë e pranishme gjithmonë dhe ende është. Me rjet nate është edhe më rënd për ta gjuajtur për shkak se trupin e ka të butë, të rëshqitshëm dhe të lëmuar. Nëse ngjitet me dhëmbët, shumë lehtë e pret peon dhe shpëton. Është gjuajtur me sipërfaqe prej 1.5 metra dhe ka peshk deri në 5 kg. Deri në ndërtimin e digave për hidrocentralin e Globoçicës dhe Spiljes, ka ardhur prej detit të Sargas në liçenin e Ohrit e prej aty nëpërmjet rrjedhës nëntokësore edhe në liçenin e madh të Prespas. Tani edhe ato ngjala që transportohen me aeroplan apo ndonjë mjet tjetër transporti në liçenin e Ohrit, vinë në liçenin e madh të Prespas. Më i pranishëm është belushka Nivica, peshk i bardh me gjatësi 15 cm. Më së shumti ndodhet në thellësi në ujrat e pastërta në rrethinën e fshatit Nivici, prej ku e ka marrë emrin belushka e Nivicës. E kriposur, e varur në radhë dhe e tharë në diell, në treg mund ta gjej me emrin Cironka. Kush nuk e ka provuar, nuk e di se çka është specialitet. Gjuhet në të gjithë karemat natyral dhe artificial dhe gjatë historisë përgatitja e saj si tharje natyrale është ende traditë e cila duhet të shihet dhe të shijohet. Në pellgun e liçenit të Prespas ka shumë lumenj të prekur nga grimca magjike hyjnore, kreative, si shumë pak vende në botë të pasura me troftën endemike të pelisterit, gjegjësisht troftën e brajqinit, e cila është sfidë me mjetet të lehta peshkimi me të gjitha karimet artificiale. Prespa do t'ju magjeps, do të dashurohani për gjithmonë. Ata që kanë qenë e din kurse ju të tjerët e janë të shihni çfarë do të thotë shkolla e vjetër e dashurisë dhe peshkimit.